ka shqiptar në taborin tënë? Unë nuk po pyes për ata Arnaut që u është bërë gjaku ujë, po për shqiptarët që kanë besë. Shqiptar, birë shqiptari. Unë jam shqiptar. Shpalljes së pavarësisë nga Ismail Qemali, në Londër organizua konferencë ambasadorëve në 17 dhjetor 1912. Fatkeqësisht shtete fqinje si Serbia, Malizi dhe Greqia synonin një Shqipëri me territor sa më të vogël. Kështu në 29 korrik 1913, Shqipëria u shpall principate pavarur e trashëgueshme dhe neutrale me garancinë e fuqive të mëdha. Ajo do të qeverisej nga një princ i caktuar nga fuqi të mëdha. Në 11 gusht 1913, kjo konferencë vendosi për kufit jugor të Shqipërisë, ku fatkeqësisht çamëria i kaloi Greqisë. Kështu Shqipëria u coptua duke mos përfillur aspiratat dhe interesat e popullit shqiptar. Vazhdon Brezilje. Kështu që Shqipëria kemi ndarë me Brezilje. 16 qershor, Fanoli formoi qeverinë e re. Në 19 qershor, qeveria e tij shpalli programin e saj për 20 pikash. Programi parashikonte rrënjosjen e feudalizmit në Shqipëri, vendosjen e përhershme të demokracisë. Fatkeqësisht, kjo qeveri nuk mundi të kryente reformën agrare, si dhe të zhvillonte zgjedhjen në vend. Për këtë arsye dhe të tjera, qeveritë evropiane dhe ato ballkanike nuk e njohin qeverinë e Noli, e cila mbeti e izoluar. Jam veçanërisht i lumtur të konstatoj se vështroj me këtë e një. Hapat e sota që ushtria shqiptare banë kundrejt disiplin edhe kundrejt përtarimit. Për vërtet, ushtria armate, fuqia armate e kombit shqiptar. Konti Çani paraqiti Mussolinit në raport për Shqipërinë. Me 25 mars 1939, për qeveria italiane paraqiti Ahmet Zogut një projekt traktat në formën një ultimatumi. Në 7 prill 1939, trupat ushtarake italiane nisën sulmin ushtarak kundër Shqipërisë, që ndresa zgjati vetëm disa orë. Në këto rrethana të rënda, mbreti Zog së bashku me qeveritarët u detyruan të largoheshin nga vendi. Amanet plikt në larë, varët t'i lëm në vatan. Qamëri, moj qamëri, na mbeti loti në si, gjithë jetën pa të parë mbetëm rrugëve të ndarë, s'ka një varë për t'i qarë, qamëri, moj qamëri. Se këmbrova nuk e di, si ti nuk pash